Për të vijuar me qytetin e Durrësit, rëshqitet e dherave kanë vështirësuar mëngjesin e sotëm qarkullimin në rrugën e Curilave. Her pasere kjo rrugë bllokohet, për të mësuar më shumë, do të lidhemi tani me kolegun Leonida Musa. Leonida, përshëndetje. Përshëndetje. Në këto momente, a mund të themi se është hapur rruga e Curilave? Jo, akoma ndonë se përpunohet me intensitet lartë në këtë rrugë për të larguar dherat e cilët kanë rëshqitur nga kodër Curila. Ende është e bllokuar dhe vjen të mbetet e bllokuar të paktën edhe për 2-3 orë të tjera pasi forcat e ndërhyrjes së komunales dhe pastrimit gjithashtu dhe me një skuadër nga ushqyes kanalizime po punojnë, por megjithatë është një sasi shumë e madhe dheu dhe do kohën e vetë për të pastruar. Ndërkohë që vetëm në këtë kodër janë investuar 2.4 milion euro në vitin 2014 nga qeveria shqiptare për të stabilizuar këtë situatë që vazhdon prej vitesh, por ky fenomen nuk mori asnjë zgjidhje pasi vit pas viti vetëm pak rreshe kodra Curila rreshtet dhe përpasoi bllokon aksin që lidh Curila me qytetin e Durrësit. Është një aks problematik çdo herë mbetet i bllokuar, duhet ndërhyrja e bashkisë së Durrësit për vit pas viti për të pastruar dherat të cilat përfundojnë në rrugë dhe për të normalizuar situatën. Ndërkohë që popullohet me intensitet lartë që teksova dhe pak më parë, por duhet të pak në 2-3 orë që ky aks, ky segment të jetë i qarkullueshëm për të gjitha ato mjetet që kanë punë në zonën e Curilave. Cila është zgjidhja alternative të gjithë drejtuesve të mjeteve për të kaluar, na ka një rrugë tjetër? Jo, kjo është vetëm një rrugë që të sjellë nga Durrësi në zonën e Curilave, pasi nuk ka një hyrje tjetër, zonë që një rrugë qorre, si le ta themi, që hyn te universiteti dhe përfundon në opozitë të Curilave dhe aty është rreth rrotullimi për të ardhur sërish në qytetin e Durrësit. Pra është një rrugë që funksionon vetëm për biznesin tashmë në dimër që operojnë të gjatë të vizës pregjatare. Ndërkohë që i përgjatë të muajve të verës është një rrugë që lidh të gjithë në pjesën e zonës së Kallit, që është një zonë mjaft e frekuentuar nga dhjetra e qindra pushues të huaj dhe vendas pasi është një zonat më të bukura që ka bregdeti Adriatik. Por zonë për përstimin e dimrit është një zonë që shërben vetëm për biznesin të cilat janë ngritur për gjatë vizës pregjatare. Kuptoj, Leonida. A ka probleme me lundrimin e trageteve? Jo, nuk ka si problematik, pasi nuk kemi një mot merat të portat. Të gjithë tragetet janë nisur në orar dhe kanë pritur në orar të caktuar, qoftë për ata që janë nisur në drejtim të Italis, por qoftë dhe ata që janë nisur nga Italia në drejtim të Shqipëris, kanë pritur në orarin e përcaktuar. Ndërko, ka zona në qytetin e Durrësit të cilat janë pa energji elektrike? Jo, fatmirësisht dhe në të momentet që po flasim, nuk ka si problematik përse përket furnizimit me energji elektrike. Situata po mbahet në monitorim, por si që thashë edhe pak më parë, kemi një mot tashmë të qëndrueshëm, vetëm në rreshje dhe fajra të forta që ka dëmton rrjetin e shpërndarjes së energjisë elektrike. Për momentin deri në këtë moment, fatmirësisht, nuk kemi problematik të tillë. Të falenderoj për informacionin, Leonida.